Banorët e Dropullit të Pogonit njihen si qytetarë taksapagues të rregullt, kundrejt detyrimeve ndaj shtetit dhe pushtetit vendor. Ata kanë paguar detyrimet ndaj shtetit edhe në muajt e vështirë të vitit 1997, akoma më shumë në ditët e sotme, pasi kanë prej 10 vitesh në njësi vendore në nivel bashkie. Banorët e Dropullit të Pogonit, taksat vendore i paguajnë kryesisht në zyrat postare, të cilat ndodhen në 3 njësitë administrative: Dropulli Sipër, Dropulli Poshtom dhe Pogon. Gjatë këtij viti, në bashkinë e Dropullit është shtuar numri i bizneseve të regjistruar. Në bashkinë Dropull ushtrojnë aktivitet rreth 196 biznese, të cilat janë biznese të vogla dhe biznese të mëdha. Vetëm për vitin 2025 deri në muajin tetor janë regjistruar 6 subjekte të reja. Realizimi të ardhurave si 10 mujor në bashkinë tonë kap vlerën rreth 80%. Para pak javësh, Këshilli i Bashkisë Dropull ka miratuar paketën fiskale për vitin 2026 pas 3 dëgjesave publike në poaqësi administrative. Në këtë paket fiskale nuk parashikohen ndryshime, taksat e tarifat do të jenë në nivelin e vitit 2025 me përjashtim të tarifave për përdorimin e kullotave dhe livadeve. Këto vijnë për shkak të ndryshimit të VKM-s në qershor të vitit 2025, VKM 467 datë 31/7/2025. Tashmë janë ndërgjegjësuar edhe emigrantët, pasi paguajnë në kohë detyrimet ndaj pushtetit vendor. Bashkia Dropull siguron çdo vit 73 milion lekë të ardhura nga taksat vendore.